Mbajtja e sekreteve. Një fjalë e urtë thot: çdo sekret që kalon matan dy gjërave, ka gjasa të përhapet. Dikush mund të pyes: kujt i referohet fjala dy? Ai bën me gisht, ka buzët dhe tha: këto të dyja, gjatë 35 viteve të jetës time, nuk më kujtohet i kem përshpëritur dikujt një sekret. Duke ja besuar atij sekretin, përveç se e kam bërë të betohet se sekreti im do të mbetet në një pus pafund. As që më kujtohet që ndonjëri prej tyre të më ketë thënë: të lutem më fal, se nuk kam mundësi ta mbaj sekretin tim. Në fakt, sa herë që informon dikë për sekretin tënd, ai do ta vendosë dorën në kraharorin e tij dhe do të thotë: për Allahun, nëse ma vendosin diellin në dorën e djathtë, e hënën në të majtën, ose shpatën te qafa për ta treguar sekretin tënd, kurrë nuk do të tregoj. Atëherë, ti do të ndihesh i kënaqur dhe do të mendosh se mund t'i besosh. Ti ja zbulon sekretet e tua atij. Ai pret me durim për disa muaj ose më tepër, para se t'ua zbuloj sekretet e tua të tjerëve. Sekreti yt fillon të udhtojë nga një person tek tjetri, derisa në fund të arrijë tek ti. Ti je fajtori këtu, sepse sekreti yt nuk është të dashur t'i kaloj buzët e tua. Mos i ngarko njerëzit me atë që nuk mund të durojnë. Kur gjoksi i njeriut është shumë i kufizuar për ta mbajtur sekretin, atëherë shumë i kufizuar është gjoksi i njeriut që i është besuar sekreti. I testova shumë njerëz në këtë çështje dhe i gjeta ata të njëjtë. Problemi është se ti shkon te ta vetëm për konsultime. Ata të këshillojnë dhe pastaj u zbulojnë sekretet e tua të tjerëve. E në këtë mënyrë e humb respektin në sytë e tu dhe bëhet njeriu më i urryer. Prej gjërave më mahnitse që ndodhen në histori është ajo që ndodhi para betejës së Bedrit, kur i dërguari paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, dëgjoi për afrimin e karvanit të Kurejshve nga Siria dhe vendosi të bënte një betejë me paganët. Ai marshoi me shokët e tij për ta penguar vazhdimin e udhëtimit të karvanit. Ebu Sufjani ishte udhëheqës i këtij karvani. Kur ai mësoi për avancimin e muslimanëve drejt tij, ai e pagoi një njerëz të quajtur Damda ibn Amr el-Ghifari dhe i tha: shko dhe informoj Kurejshët me këtë lajm. Damdami u nis për në Mekë. Udhëtimi i tij për në Mekë do t'i merrte disa ditë dhe njerëzit nuk ishin të informuar për këto zhvillime. Një natë, Atika ibn Abdul Mutalib pa një ëndër të keqe. Të nesërmen, ai e thiri vëllan, Abaz ibn Abdul Mualib dhe i tha: i dashur vëlla, mbrëm pash një ëndër të keqe. U friksova se ajo mund të jetë tregues për fatkeqësitë që do t'i ndodhin popullit tënd. Kështu që të lutem, mbaj për vete ato që do t'i tregoj dhe mos ja zbulo askujt. Ai tha: në rregull, çfarë ke parë? Ajo i tha: e kam parë një njeri të hipur në deve, i cili erdhi te lugina Apta dhe tha me zë të lartë: marshoni, o ju njerëz që do të niseni për qëdhimin tuaj brenda 3 ditësh. Ajo vazhdoi. I pash njerëzit të mbledhur përreth tij. Ai pastaj vazhdoi rrugën derisa hyri në xhami, në Qabe, dhe njerëzit po i shkonin pas. Kur ai ende ishte në mesin e tyre, ai u ngjit në majtë të Qabes me deven e tij dhe përsëriti thirrjen: marshoni, o ju që do të niseni për qëdhimin tuaj brenda 3 ditësh. Ai pastaj u ngrit në majtë të malit e Bukajs dhe i tha të njëjtat fjalë: marshoni, o ju që do të niseni për qëdhimin tuaj brenda 3 ditësh. Ai pastaj e ngriti një gur shkëmbi dhe e hodhi nga maja e malit. Shkëmbi ra nga maja e malit dhe kur zbriti në tokë u bë cop-cop dhe pjesët e tij hyn në çdo shtëpi të Mekës. Abasi u trondit dhe tha: kjo qen ka ëndër që të lë pa mend. Ai u friksua se lajmi për këtë ëndër mund të përhapej dhe të shkaktonte dëm. I tha asaj: të lutem, mbaj atë sekret dhe mos ja trego askujt. Abasi u largua, por në mendjen e tij qëndronte ëndra. Gjatë rrugës ai u takua me Velid ibn Utbe, i cili ishte shoku i tij. Ai ja tregoi ndodhin dhe i tha: të lutem, mbaje sekret dhe mos ja trego askujt. Velidi vazhdoi rrugën dhe kur e takoi djalin e tij, ja tregoi ëndrrën. Nuk kaloi shumë kohë para se Utbe t'ua tregonte atë disa shokëve të tij, dhe nga aty lajmi filloi të përhapej në mesin e popullit të Mekës, derisa u bë me bisedimeve në tubimet e Kurejshve. Të nesërmen, Abazi shkoi në Qabe për ta kryer tavafin. Ebu Xehli kishte qenë aty me një grup njerëzish nga Kurejshët në hijen e Qabes, duke diskutuar ëndrrën e Atikës. Kur Ebu Xehli e pa Abasin, ai tha: o Ebu Fadl, të lutem, eja këtu kur ta kryesh tavafin. Abasi u befasua pse Ebu Xehli dëshironte të fliste me të.
Ati nuk i shkonte në mendje se ai do të pyeste për ëndrrën e Atikës. Abazi e bëri tavafin dhe shkoi në tubimin e Ebu Xehlit. Kur shkoi afër tyre dhe ul, Ebu Xehli i tha: "O Benu Abdul Mutalib, kur të erdhi kjo profecia e re, për çfarë ke fjalën?" pyeti Abasi. Ebu Xehli u përgjigj: "Po flas për ëndrrën e Atikës." Abazi u tremb dhe tha: "Çfarë ëndre ka parë?" Ebu Xehli tha: "O Benu Abdul Mutalib, a nuk është mjaft që burrat tuaj po pretendojnë pejgamberllëk? Tani duhet edhe gratë tuaja të bëjnë ashtu." Atika pretendon se ka parë në ëndër një njeri duke thënë: "Marshoni brenda 3 ditësh. Kështu do të presim 3 ditë, dhe nëse atë që e thoni është e vërtet, atëherë ajo do të ndodhë. Por nëse kalojnë 3 ditë dhe asgjë nuk ndodh, ne do ta shkruajmë një deklaratë në të cilën do të thuhet se ju jeni familja më e pabesueshme në fjalë në mesin e arabëve." Abasi u shqetësua dhe nuk tha asgjë. Ai e mohoi këtë dije për ëndrrën dhe mohoi se ajo ka parë një ëndër të tillë ndonjëherë. Pastaj ata u shpërndan. Kur Abasi hyri në shtëpinë e vet, çdo grua në familjen e Benu Abdul Mutalibit erdhi tek ai e zemëruar për t'i thënë: "Ti e ke lejuar këtë të keqe dhe këtë njeri të poshtër që t'i ofendoj burrat tuaj, dhe tani ai fillon t'i shaj gratë tuaja dhe ti thjesht qëndron kështu, duke e dëgjuar krejt këtë. A nuk e xhelozi për nderin e fisit tënd?" Abasi u bë xheloz edhe i erdhi natë. "Pasha Allahun, nëse Ebu Xehli e thot atë përsëri, unë do t'ja bëj këtë dhe atë." 3 ditë pas ëndrrës së Atikës, Abasi hyn në Qabe i zemëruar. Aty e gjeti Ebu Xhelin dhe vendosi të shkonte tek ai për t'u përgjigjur për fjalët e tij. Megjithatë, ai e pa Ebu Xhelin duke nxituar jashtë dhe kjo e befasoi. Ai kishte qenë i gatshëm për t'u fjalosur me të. Abasi e pyeti veten: "Ç'është me të? Allahu e mallkoft. Apo nxiton për shkak se është i friksuar nga unë?" Megjithatë, Ebu Xheli e kishte dëgjuar zërin e Damdamit, të cilin e kishte dërguar Ebu Sufjani për t'i kërkuar ndihmë popullit të Mekës. Damdami po bërtiste në lugin nga deveja e tij. Ai e kishte lënduar hundën e deves dhe nga ajo dilte gjak. Ai e kishte grisur këmishën dhe thërriste me zë të lartë: "O Kurejsh, mallrat tona me Ebu Sufjanin do të ndalen nga Muhamedi dhe shokët e tij. Nuk e shoh se jeni duke shkuar në ndihmë me kohë." Ai pastaj bërtiti me zë të lartë: Ndim. Kurejshët atëherë u përgatitën për betejë dhe marshuan përpara. Kurse disfata dhe poshtrimi që u ndodhi është diçka shumë e njohur. Shikojeni se si u përhap sekreti sa hapën mbyll syt, përkundër përpjekjeve për ta fshehur atë. Një rast tjetër i zbulimit të sekreteve është kur Omeri e pranoi Islamin dhe dëshironte ta përhapte lajmin larg e gjatë. Ai shkoi tek një njeri, i cili ishte shumë i njohur për përhapjen e lajmeve dhe i tha: "O filan, do ta tregoj një sekret, të lutem mbaje atë." Ai i tha: "Cili është sekreti yt?" Omeri u përgjigj: "E kam pranuar Islamin. Ke kujdes të mos i informosh të tjerët." Po sa Omeri u nda prej tij, njeriu filloi të shkonte nga një njeri tek tjetri duke thënë: "A e di se Omeri ka pranuar Islamin? Sa çudi, ai ishte si një agjenci mobile e lajmeve." Një ditë i dërgoi Enesin për ta kryer një punë dhe gjatë rrugës ai kaloi pranë nënës së tij. Nëna e tij e pyeti: "Për çfarë të dërgoi Muhamedi?" Ai i tha: "Për Allahun, kur nuk do ta zbuloj sekretin e të dërguarit të Allahut." Në këtë mënyrë i dërguari i mësonte shokët për t'i mbajtur sekretet, kështu që bëheshin njerëz të përgjegjshëm. A e shihni sa serioz ishte Enesi në mbajtjen e sekreteve, ndonse ai ishte shumë i ri. Ndoshta ti nuk mund të gjesh një person si Enesi sot. Aisha ka thënë: "Fatimia njëherë erdhi te ne duke ecur si i dërguari. I dërguari tha: Mirë se vjen bija ime e dashur." Ai pastaj e uli atë në të djathtë ose në të majtë të tij dhe i tregoi një sekret, i cili e bëri të qante. Ai e pyet: "Pse po qan?" Ai pastaj tregoi një sekret tjetër që e bëri të qeshte. Mendova me vete: "S'kam parë ndjenja të gëzimit të përziera me pikëllim tek një person si kjo." E pyeta Fatime se çfarë i kishte treguar i dërguari i Allahut. Ajo tha: "Kur nuk do t'i zbuloj sekretet e të dërguarit të Allahut." Kur i dërguari i Allahut të vdiq, e pyeta për këtë dhe ajo më tha: "Ai më tregoi me mirëbesim se Xhibrili e përsëriste me të Kuranin një herë në vit, por atë vit ai e përsëriti me të 2 herë." Ai tha: "Unë e shoh këtë si shenjë të afrimit të vdekjes sime. Ti do t'jesh e para prej familjes sime që do të më bashkangjitesh." Kur e dëgjova këtë qava, ai pastaj më tha: "A nuk dëshiron të jesh prise e grave të xhenetit ose prise e besimtarve?" Kur dëgjova këtë, qesha. Ti je i vlerësuar nga aftësia jote për t'i mbajtur sekretet.
pasi atëherë njerëzit do të besojnë dhe do t'u hapin zemrat e tyre. Pozita jote do të rritet në sytë e të tjerëve dhe ata do t'ju shikojnë si një njeri të besueshëm. Për këtë shkak, duhet ta trajnosh veten për t'i ruajtur sekretet e tua dhe sekretet e të tjerëve. Thuhet, ai që t'i di sekretet e tua, të robëron.